Për kthyesja dhe shkrimtarja Milena Selimi sjell për lexuesin shqiptar librin e një prej shkrimtarëve më të rëndësishëm të letërsisë bashkëkohore serbe, Svetislav Basara, i konsideruar si një prej shkrimtarëve më të rëndësishëm serb në tregun ndërkombëtar dhe i përkthyer në disa shtete të ndryshme të botës. Tashmë ky autor do të jetë edhe në dorën e lexuesit shqiptar me librin Zemra e Tokës, një libër fiction i shkruar disa vite më parë, për të cilin përkthyesja thotë se edhe sot pas kaq vitesh temat në të mbeten aktuale. Është një roman i cili flet për rikthimin ose më saktë për kthimin e Nietzsche-s në Kipro, i cili është fiction, sepse asnjëherë nuk dihet nëse është e vërtet kjo histori apo jo. Flitet për vitin 1882, autori bën të mundur këtë sepse ai ka qenë ambasador në Kipro dhe natyrisht që ka qenë në kontakt me shumë fakte apo legjenda, le të quajmë kështu. Është një roman i cili përket postmodernizmit në Serbi dhe unë mendoj që është një zë i fort, jo vetëm i letërsisë serbe, Svetislav Basara, po njëkohësisht dhe një zë i fort në shoqërinë serbe. Milena Selimi ka sjell të përkthyera në gjuhën shqipe vepra të ndryshme nga maqedonishtja, serbishtja dhe bullgarishtja.